Përshëndetje dhe mirë se takohemi në edicionin e sotëm të Mozaikut. Ashtu siç emri i emisionit tonë sugjeron, edhe sot kemi përzgjedhur 4 copsa realiteti që pasqyrojnë jetën tonë të përditshme. Emisionin e fillojmë me një shqetësim që po zgjat prej 4 muajsh. Banorët e Omërbozhajve janë ngritur në protestë kundër zgjerrimit të deponisë, duke konsideruar atë kërcënim serioz për shëndetin e familjeve të tyre. Ekipi ynë ishte në teren për të ndjekur nga afër thirrjet e tyre për siguri dhe transparencë. Prej 4 muajsh pa ndërprerje, banorët e Omërbozhajve protestojnë kundër zgjerimit të deponisë, me shqetësimeve se kjo zonë është shndruar në një rrezik serioz për shëndetin dhe jetesën e tyre. Ekipi ynë ishte në teren për të ndjekur nga afër këtë çështje dhe për të dëgjuar thirrjet e banorëve, të cilët kërkojnë siguri, transparencë dhe një zgjidhje afatgjate. Protesta e parë kundër zgjerimit të deponisë organizua me 5 shtator nga banorët e Omërbozhajve, Dinoshës, Meleshit dhe zonave të tjera. Më pas, organizatorët formuan edhe këshillin iniciues për të artikuluar zyrtarisht kërkesat e tyre. Protestat kanë vazhduar pa ndërprerje çdo ditë nga ora 16 deri në 20. Banorët rrëfejnë për emisionin tonë se si po zhvillohet kjo betejë dhe pse nuk po heqin dorë. Po bën 4 muaj tash kem kanë këmbën ngulës, asnjëherë s'kem hekur dorë. 4 orë kanë zgjatur protestat që nga dita e parë pas një ditë ndalimi, qoftë ato për festat Krishtlindjeve të vitit të ri apo aty në ditëve që ka qenë borë. Tashti procedura në të cilën është duke shkuar, kemi pasur disa progrese, themi ka ana ligjore, ndoshta pak se më pak në praktik. Nga ana ligjore kemi përmendur disa herë më parë se edhe me Këshillin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, në fakt me shoqata, të korrigjohem, kemi pasur një bashkëpunim në të cilin ende jemi në proces përpunimi të këtij bashkëpunimi me 6 shoqatat atje. Jemi drejtuar disa institucioneve këtu në Malzi me shumë ankesa, por fatkeqësisht duket se kanë rënë në sy të verbër dhe në vesh të shurllërit dhe në këtë mënyrë jemi kënd të detyruar që të drejtohemi disa institucione të cilat kanë qenë në Evropë dhe po nga ky këshill me ndihmën e disa anëtarëve atje, një nga ta dhe Kolla Camaj, kemi ardhur deri tek ideja që të bie një aparaturë për matjen e ajrit, të ndotjes së ajrit, të tokës, edhe të ujrave, i cili aparati do të vinë shumë shpejt në mënyrë krejtësisht të pavarur nga deponia, duke qenë se besimi ka humbur në këto institucione të cilat ne jemi drejtuar. Unë mendoj që kem dhënë mesazhe mjaft qarta, kem bën ftesa, kem bën interesime, kem bën deri te qeveria e Malezimit, po ajo çka është më interesante është se ne nuk duhet të ndalemi me kaq. Të marrë parasysh se lypet prap të bëjmë thirrje, prap të bëjmë ftesa, kem formullën i këshillit i cili besoj se do të zgjerohet edhe në anën e Malësisë, jo vetëm të kësaj bashkie lokale, që me mujt me ngrit popullin dhe tu tregojmë se kjo me të vërtet është kështu e paqëndrueshme. Na jem tonë bashkëvendasit e Omërbozhajt, këtu jem bashkohna çdo natë, hala nuk janë kaput protestat tash 120 ditë, kem gul që do t'ja arrisim qëllimin tonë që ka jem për këtë punë. Tu nuk ka kollaj me te këtu. Është krinjit, këtu zehnat e gjarmi. Këtu nuk ka kur fe qëllimit si që kanë hap dokuvese që këtu janë të pregadit për i fe politiket e për diçka. Këtu jem bashkua për me jetua për i ajër të pastër, për i vend ma të pastër, të jetojmë që mos të lëshojmë këtë vend. Se këtu ka ardhë i, si me tha, funi i kësaj punë, ose të kem gullna që bëjmë diçka për këtë vend, ose të lëshojmë. Pakënaqësitë e banorëve lidhen me zgjerimin e deponisë, si dhe me mënyrën se si ajo menaxhohet prej vitesh. Ata thonë se shqetësimet për ndotjen dhe pasojat në shëndet janë problemi kryesor. Një dokument që vonë tashti është i shfaqur nga udhëheqësit e faqes Zëri e Omërbozhajve lidhur me disa marrëveshje që kanë qenë edhe midis komunës Tuzit edhe midis deponisë, të cilat ndoshta për ne banorët nuk ka qenë shumë e pëlqyeshme, ose të them deri diku edhe irrituese edhe ndoshta edhe zhgënjyese, fatkeqësisht se mosprania e tyre deri diku edhe ka treguar mos interesimin e tyre, megjithëse jemi munduar me shumë takime dhe në shumë mënyra që ti
afrisim, ajo ofertë e ndërrin, por duket se interesimi është shumë afër zeros fatkeqësisht. Unë mendoj në një marrëveshje të kompanisë deponis me komunën e Tuzit, e cila për mendimin tem është bëhe gabume, nëse është bën. Do më thonë është e gabume. Pse është e gabume? Sepse komuna jonë nuk ka përfitime të mëdha për asaj. Ka veç hedhjen e mbeturinave aty dhe kurrë përfitim. Prej 250 punëtorëve që janë punë shumë, këtu gjithë janë për Podgoricët. Paktën vetëm 5 i kemi nga komuna jonë, është shumë pak, është shumë keq. Paktën tishin punë shumë dhe parafërsisht gjysa. Ne duhet shkojmë në atë drejtim, që komuna jonë të marrë në dorë këta. Nëse duhet ta na shkalojmë atë marrëveshje, ta hjekim krejt, të shkojmë në mënyrë gjyqësore dhe ajo të shkojnë një drejtim tjetër ose të marrë një kahje tjetër që të vim drejt e zgjedhje ma e mirë. Ndërkohë, në reagimin e fundit të komunës së Tuzit, kryetari Lindon Xhelaj ka mohuar se është dhënë ndonjë leje ndërtimi për zgjerimin e deponisë. Nga shkresa shihet qartë që deponia ka kërkuar që të mos pengohet marrja e zhavorit për mbulimin e mbeturinave brenda vaskave, sepse mbeturinat, nëse nuk mbulohen, atëherë kanë pasoja të rënda mjedisore. Komuna e Tuzit nuk ka dhënë asnjë leje për ndërtim as brenda e as jashtë zonës së deponisë. Por, sa janë adresuar kërkesat e protestuesve pranë autoriteteve të qeverisës lokale, kryetari i Këshillit Iniciues hedh dritë mbi takimet që kanë zhvilluar dhe përgjigjet që kanë marrë. 7 takime kanë qenë, në të cilat kam qenë unë prezent në 4 to, duke marrë parasysh masadej edhe në 2 takimet e fundit ku ka qenë edhe Këshilli inicialisht i formuar, por jo formal. Në këto takime kem fituar disa përgjigje të cilat kanë qenë shumë të pakënaqshme, me thënë vërtetën. Këtu njerëzit në pozita të ndryshme, jo të them minore, po mjaft të mëdha, kanë dhënë disa premtime haptas se nuk do të ketë, të cilat janë të incizuara tashmë. Paksa edhe vetë ndi veti në siklet të flasë, gjithë jemi një popull, por fatkeqësisht këtu kanë dhënë premtime se nuk do të punohet vaska e 56, se do ndalohet punimi jashtë deponisë dhe në pjesën e zonës së gjelbër, si dhe do të sanohet muri ku janë qitur helmet gati për çdo ditë. Asnjë nga këto premtime nuk kanë qenë të plotësuara, asnjë nga këto premtime, madje edhe në biseda private është thënë që na duhet të lehet të punohet 56 takad apo vaska e 56, gjë që na ka edhe zhgënjur në premtimet e tyre, sepse kemi pritur një lloj sinqeriteti dhe serioziteti kur është në pyetje një gjë e tillë si helmimi i një zone si Krejtë Malësia. Protestuesit janë të bindur se kërkesat e tyre mund të marrin zgjidhje dhe për këtë kërkojnë vullnet dhe bashkëpunim institucional. Si e shohë ky protest, ky është një thirrje për ndërgjerje gjithë cilët person malësisë, popullit Krejtë Malësisë, por në fakt edhe komunave përreth, jo vetëm Malësisë, por edhe komunave dhe bashkive lokale, si Komunës Tuzit, bashkitë lokale të Konikut, Stari Aerodrome, Kutadiolli më andej. Është një thirrje dhe një klithmë për ndërgjegje për atë që ka ndodhur këtu. Këtu jam 250 metra prej deponisë, kurse fillimi i kësaj ka filluar 50-60 vjet. Do me thonë disa gjenerata duhet punojnë që të paktën të vijmë te rezultat. Kjo është diçka e pabesueshme, nëse duhet ashtu të vazhdojmë, mirë po kjo gjenerat them, ose këta protestues janë të asaj idej se duhen me fituar rezultate pozitive. Për ndryshe na duhem me bën thirrje, jo veç i herë, po 2, 3, 5 shumë herë që Malësia zgjohet edhe të shkojmë asaj rrugë në mënyrë të përbashkët. Nëse Malësia don, komuna jon, komuna e Podgoricës, deponia, dhe na si protestojmë, gjithë rrim një tryez të përbashkët të gjejmë i rezultat. Unë besoj se rezultate dhe zgjedhje ka. Këtu nuk mundet më me jetua. Këtu lëshohet ajri, për shembull ka ora 4 deri ka 6, lëshohet ajri që duhet me drynë dyere, pixhere, gjithçka, nuk mundin njerëzit me dalë jashtë. Këta nuk është e durueshme më. Ose do të bëjmë diçka, ose do të bëjmë të lëshojmë këtë vend të falim, diçka lypet me bë. Na prap po bëj thirrje, thrasim Malësinë, thrasim kryesinë e Malësisë, ju lutem kyçunin këtë punë, se kjo punë nuk ka më e durueshme kjo punë. Nuk di çka mund, tha tjetër veç të vinë alla ata me pas, jo me te këtu të krinit, si se çka po bëjmë na këtu. Nuk vim pe qefit këtu me bën i fe dyzenit, a diçka, po vim pe që nuk mundet më me jetua këtu. Ose kem me bën diçka, ose kështu nuk mundet më. Protestuesit thonë se nuk do të ndalen derisa të sigurohen se ndërtimi i vaskës së 5 dhe të 6 nuk do të realizohet. Ata u bëjnë thirrje të gjithë banorëve të Malësisë për ndërgjegjësim dhe përkrahje.